Marklen Haka në kërkim ndërkombëtar për llogaritë të prokurisë së posaçme, është vënë në prangat e policisë gjatë një operacioni blitz në Nikël të Fushkryes. Haka është banor i kësaj zone ndërsa kishte dyshime që prej kohësh strehoi jashtë vendit në Emiratet e Bashkuara Arabe, vend ku rreth 2 muaj më parë u raportua se është arrestuar. Mbetet e paqartë hyrja e tij në territorin shqiptar, por ndërkohë gjatë operacionit janë shoqëruar edhe persona të tjerë. 33 vjeçarit ju gjet armë në momentin e arrestimit. Në njoftimin e policisë, mësohet se operacioni ka nisur në datën 2 shtator, ndërsa është finalizuar pak pas mesdites së kësaj të premteje. Marklen Haka kërkohej mes të tjerave si pjesë e një grupi të strukturuar kriminal, ku bënin pjesë edhe ish deputeti socialist Arben Doka dhe Emiliano Shullazi, dhe që organizuan planin e vrasjes së Durim Bamit. Haka ka qenë 2 herë shënjestër e sulmeve me armë, dyshohet me qëllim për ta vrarë, ku ky i fundit u bë 2 vite më parë, atentat që i mbjetoi, ndërsa atentati i parë u bë në vitin 2019, ku mbeti e vrarë halla e tij 50-vjeçaria Shpresa Basha, e cila mbrojti nipin me trupin e saj. Për herë të parë, Marklen Haka është arrestuar me dyshimet e vrasjes së një biznesmeni në kryeqytet në vitin 2011. Marklen Haka akuzohet për një seri veprash penale, si pjesë e grupit të strukturuar kriminal, mbajtja pa leje e armëve, vrasja me paramendim, mbetur në tentativë e të tjerë.